Nuk të pandehurit akuzuar se ka rekrutuar luftëtar, por në Siri vijojnë betejën ligjore në gjukatën e krimeve të rënda, e cila pritet së japë së shpejti vendimin. Pas kërkesës së akuzës një javë më parë, e cila kërkoi të shpallë fajtor të gjithë të akuzuarit dhe t'i dënojnë në total me 152 vite burg, këtë të martë të radhën e patën të pandehurit, të cilët paraqiten pretendimet e tyre në lidhje me akuzën. Siç ka ndodhur në çdo seancë, pari që ka kërkuar fjalën ka qenë Fadil Muslimani, i cili ka pretenduar se është i pafajshëm dhe nuk ka kursyer akuzat ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve, të cilët sipas tij do t'i gjykojë Allahu. Parlamenti juve, kjo është një luftë politike, është gjyq politik dhe ju do merrni dyshkimin nëse do merrni për këtë tip patrej. Nëse ke urdhër ti, u kam thënë se patësi ke prorandi kaluar me sekretarin tu. Është luftë politike, dhe Allahu po sikon po dëgjon. Më pas fjallën e ka marrë Genci Balla, ish imam i xhamisë së Unazës së Re. A i tha se asnjë nga provat e sjella nga prokuroria e çështjes nuk vërtetojnë akuzat ndaj tij. Balla shpjegoi se nuk ka mbajtur ligjërata për terrorizmin dhe se lufta në Siri kundër Asadit është e drejtë. I pandehuri tha përpara trupit gjykues se lufta në Siri nuk është terror dhe se ai nuk mund të rinte duar kryq kur vriteshin muslimanët. Balla i ka konsideruar akuzat për terrorizëm si qesharake, ndërsa theksoi se Islami nuk predikon terrorizëm. I pandehuri citoi më tej pjesë nga Kurani, që sipas tij detyron muslimanët të ndihmojnë vëllezërit e tyre në vështirësi. Kurani sipas Ballës flet për luftën e shenjtë, dhe ai vetëm ka cituar atë. Por rëdhoi tha Balla, prokuroria po akuzon librin e shenjtë të Kuranit, që është njohur gjërësisht që prej vitit 1992 nga komuniteti musliman. Në fund të deklaratës së tij, ish imami nuk la pas ulmuar te kryeministri Rama, duke thënë se feja nuk është pronë e tij dhe se të predikosh Islamin nuk përbën krim.